Zoti Noka, keni fjalën, ju lutem përmbajuni procedurës. Zonja përfaqësuese e narkoshtetit. Modero gjuhën, zoti Noka. Zonja përfaqësuese e narkoshtetit. Tërhiq çfarë duash, zonja përfaqësuese e narkoshtetit. Se si funksionon grupi parlamentar i Partisë Demokratike, e vendos ky grup parlamentar dhe shkresat përcillen me firmën e kryetarit të Partisë Demokratike. Se si funksionon narkoshteti, atë e vendos kreu i narkoshtetit dhe ju jeni thjesht një sejmene në hije. Të jap vërejtje, zoti Noka, për terminologjinë e përdorur. Nuk jeni asnjë autoritet për të vendosur atë përjashtimin. Bëje përjashtimin. Bëje për vjen për mënyrë të dhënës. Bëje. Jep fjalën këtu. Bëje fjalën këtu. Bëje përjashtimin. Vazhdo, pra vazhdo me fjalën. Tani, se që bëhet me narkoshtetin, e diskutoni, e qani dhe e vajtoni ju, por aty jashtë janë shqiptarë që po diskutojnë për narkoshtetin tuaj. Sepse na keni bërë faqen e zezë të Europës dhe të botës, na keni kthyer në objekt diskutimi për ste, për zi dhe më zi në gjithë Europën, sepse Shqipëria nga një vend që prodhon destabilitet e kthyer në një vend që prodhon destabilitet. Atëherë kjo nuk është procedurë, zotë. Po, ta themun tu. Ta mbaroj. Dhe zona mbani vendin tuaj, nuk ka nevojë të rishni vendin, se drejtoi unë seancën, nuk e drejtoni ju. Më konsumove kohën, nuk e konsumu kohën duke folur. Nuk e konsumu kohën. Prandaj zonj, para se të fillojnë diskutimet, këtu merr në konsiderat kërkesën që ka paraqitur kryetari i grupit. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, jo e Republikës së Narkoshtetit, përcakton rregullat se si një deputet bëhet antar grupi. Rregullorja e Kuvendit Shqipërisë, jo e narkokuvendit, përcakton në mënyrë të qartë procedurën dhe hapat se si një deputet në bazë të vetë deklarimit është antar i një grupi. Në narkoregjim dhe në narkoshtet, pa diskutim, ju mund keni rregulla tjera, mund keni edhe kushtetutë tjetër. Po përsa kohë ky vend quhet Republikë e Shqipërisë, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe rregulloria e Kuvendit të Shqipërisë do respektohet. Ai ka thënë që vetëm zahun e mbron. Mos kujto se ti do shpëtosh, sepse po shkel kushtetutën. Ti po shkel rregulloren, ti po shkel ligjet e këtij vendi. Dhe ta kanë thënë, përposht që je përfaqësuese dinjitoze e narkoshtetit dhe narkoregjimit, je edhe fytyra e turpit e këti parlamenti dhe do hysh në histori si e tillë. Ndaj, reago dhe respekto rregullat. Sali Berishën askush nuk e ndalon dot të jetë deputet i Kuvendit të Shqipërisë, përsa kohë ai ka plotësuar një formular që thot rregulloria, përsa kohë është në listën e Partisë Demokratike si deputet i dal nga zëret e 25 prillit 2021, dhe përsa kohë grupi parlamentar ka përcjell një listë ku janë të gjithë deputetët. Asnjë autoritet nuk ke ti mbi këtë grup parlamentar dhe mbi këtë forcë politike. Pavarësisht se ju keni bërë gjithçka dhe keni rrëmbyer vulën, keni emëruar një mercenar atje, keni rrëmbyer gjithçka dhe keni tentuar edhe të na zgjisoni. Grupi parlamentar dhe Partia Demokratike janë sovran në vendimet e tij dhe nuk pyesin as ty si zëdhënëse në korrigjimit, as kreun e në korrigjimit. Atëre, ju përsëris edhe një herë që kush ka dalë me vendim partie nuk mund të futet me vendim grupi. Mos e përsërisin edhe një herë, duhet sërish vendim partie për të futur në grup. Ju lutem. Jo, s'ka nevojë tash, se e mbaruat kohën tuaj, zoti Noka. E mbaruat kohën tuaj.
Në 9 shtator të 2021-shit, ish kreu i forcës tonë politike, deklaroi se ka një vendim individual që pezullon liderin, pezullon Sali Berishën. Tani a mund t'ju them unë një gjë? Ma gjeni ju ku është në një rregullore të forcës të një force politike? Ma gjeni ku është në një rregullore të kuvendit? Ma gjeni ku është në një ligj që një individ pas ka të drejtë të marrë ka vendime? Vendimet forca jonë politike ka institucion, te ju po, te ju një individ ju fshin, ju lan, ju vesh, ju zhvesh, ju herd, ju fut në drogë, te ne jo. Te ne ka rregull dhe ka rregullore, ka procedura. Prandaj edhe kushtetuta, edhe rregulloria nuk e njohin atë palo fjalë që nxjerr ti që pranon ti ta artikulosh, sepse nuk ka drejtë. Dil, lexoje këtu, thyj mbi bazën e këtij ligji, mbi bazën e kësaj, këtij neni të rregullores është vendimi. Nuk ka asnjë vendim. Është thjesht një artikulim i mërkur me zë, nën presion. Prandaj nuk mundesh ti unë di që je peng dhe të kanë urdhëruar të mbash. Ju lutem tashi do të rrit fjalën, ju dhash edhe 30 sekonda. Ju jepi rrugë. Ju e shfjalë. Sepse ky parlament, zoti Tritan Sheo, vetëm ju lutem respektoni rregulloren për procedurë. Në qoftë se keni për të njëjtën pikë, do ju ndërpres fjalën, sepse i dhash argumentat e mia dhe nuk kam argumenta të tjera për të sqaruar secilin prej jush. Zonja kryetare. Ju sqarova të gjithëve në grup. Ju sqarova të gjithëve në grup për vendimarrjen. Zonja kryetare. Zoti Sheu, fjala për ju. Në kushtetutën e Shqipërisë dhe në rregulloren e këtij parlamenti nuk ekziston fjala parti. Ma gjeni një shprehje, një nen, një fjalë, kush fjala parti? Nuk kemi ikonë partisë punës. Ku e keni shkruar fjalën parti? Po ka përkatësi partiake, thotë rregulloria e kuvendit. Patjetër, në bazën e përkatësisë partiake. Edhe një herë përsëris, një vendimarrje e partie nuk mund të zhbohet nga një vendimarrje e grupit. Më lini të flas. Më lini të flas, klamur, një sekond. Zonjë, më lini të flas. Zonjë, që prej datës 10 shtator të 2021-shit, këtu kemi një komplot institucional kundër parlamentarizmit dhe kundër demokracisë. Sepse ajo që është bërë dhe po bëhet me Sali Berishën është një goditje e rëndë parlamentarizmit. E dini ju se ku është? Ju, e dini. Keni bashkëpunuar. Ai vendim që fole i shtatorit 2021 për të realizuar komplotin tuaj që nga data 10 shtator. Ja u jap punën vendimin patjetër. Nuk mund të pranohet gjë tillë. Prandaj ta vendosim të drejtën sot paktën. Mjaft më. Vazhduam me këtë mënyrë shkatrimi. Zoti Sheu, më vjen keq, por ju heq fjalën. Zoti Dogjani. Atëherë, zoja kryetare, na jep... Dërgoj kryetarit grupit vendimin, pa tjetër. Ma e qëtësi, zoja kryetare, ma e qëtësi. Unë nuk e kuptoj arsyen si është e mundur kryetaria e kuvendit që du tjetë edhe për opozitën, jo vetëm për mazhorancën, të mos pranoj një kërkes të grupit parlamentar, të mos pranoj interpelancat, kërkesat për debat, mocionet për debat. Të paktën thuaj që unë nuk jam e Zoja dhe Murdhërën e Dirama, ne do të pranojmë. Se po të marim edhe kërkesën e grupit parlamentar për caktimin e një deputeti, por edhe kërkesën që ju sot keni analuar, kërkesën e për emocionit për debat, unë nuk e kuptoj se, duke i referuar nenit 89 që ju thatë, nuk e kuptoj se qëfar fjallësh pa ishme janë përdorur që ju nuk pranoni një kërkes të tjilë. Qëfar fjallë e pa ishme, ku është e pa ishme kur Raj Treshi tha që General Lisi... Tani nuk mund diskutoni ju për atë, për diskutoj kryetari grupit. Po interpretoj fjallën pra, General Lisi ka marrë 30.000 metrë 4 orë tokë në kohën që ishte shefi Interpolit dhe ka fshehur të dhënat e kultivimit drogës gjithë Shqiprinë. Kur ne atëherë si opozite denoncionim se Shqipëria ishte mbushur me drogë. Ku janë fjalët e pajishme këtu? Dolët me vendim grupi. Keni hyrë me vendim grupi. Që një kartel, antari kartelit drogës Meksikës, vjen në zyrën e kryeministrit, merr leje, licencë për kazino. Ku janë fjalët e pajishme këtu? Ku e gjithë Shqipëria ndahet duke hangër qoftë e kryeministri? Qarë fjalët pajishme ka kur hapet një burg i hapur në Lezhë për të marrë ato fukarejt që s'kanë mundësi të jetojnë vendet tyre dhe i mbajnë në burg, Lezhë do t'i mbajnë. Ndërkohë deputetat e Melonit votojnë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillën e Evropës. Ku janë fjalët e pajishme? Zoj,
respektoje procedurë, nuk ja asit drejt të ndalosh, as interpelancat, as kërkesat për debat, por jep votën drejtën deputetëve, grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ose thuj, jam me pazoj, jam drejton Edi Rama. Edhe ne po e pranojmë, po tërhiqemi. Po që ka mundësi që këtu këj vend drejton nga droga, që një negociator nga Durrësi negocion grupet kriminale me Edi Ramën. Ja pra kjo është situata. Tu jemi një narkoshtet, një shtet që drejtohet nga krimi, një shtet që drejtohet nga grupet kriminale, e ndërkohë qytetarët vujnë për buk në gojës, e ndërkohë qytetarët shqiptarë largohen nga Shqipëria, i largohen i ju, i largohen i sepse nuk jetojnë dot një vend që drejtohet nga krimi organizuar, nga droga. Pandaj, jepu fjallën deputetve dhe mos u bëni shkaktare, që këtu të krijohet një... Fjala për Zotin Bardhi, fjala për Zotin Bardhi. Jo, nuk mund të vazhdojmë pa fund me procedurën kështu. Uluni në vend, mos bllokoni foltoren. Uluni në vend, mos bllokoni foltoren. Mirë, zonja Spiropali, fjala për ju. Zonja Spiropali. Zonja Spiropali, keni kërkuar fjalën për procedurën. Pa tjetër edhe nga majoranca dhe nga opozita. Po, kjo që po bëni ju nuk quhet as opozit, nuk quhet, kjo është ve, kjo mund të quhet, ka vetëm një emër kjo, mundi, vetëm një emër. Utopia, utopia, ushtria e turpi. Nuk ka, zoti nuk ka, ju kam përhequr vëmendjen, do ju përjashtoj nga seanca po vazhdua. Dakor? Do ju përjashtoj nga seanca po vazhdua. Të opozitarëve, pa ide, bade. Dhe të vini këtu dhe të blokoni foltoren, të fyen, unë mund t'ju them, t'ju dregoj vetëm reguloren dhe mund t'ja them këtë kryetares, që me të parën tërhiqet vëmëndja, tërhiqet dhe njerë me që këta janë mësuar të cilën kështu dhe pastaj nxiren jashtë kësaj sale për prishje të rendit këtu, ose ndryshe kalojmë në votim e mbyllim këtë seancë deri sa këta të mësojnë të silen edhe të vinë në seancë. Tani ishte kaq e parashikuar kjo që bët e këto që përmëndin nga rajtreshit e tjerë se nuk është hera e parë që ansambli Utopia i ka bërë këto se mund kuptojmë deja vun me bildin për shëmbu në 2009 në Flamur, atëherë kur menduat se gjetët shkas ju... Zotin Oka, jeni përjashtuar nga seanca, për gjutë pa ishme që përdojnë. Jeni përjashtuar nga seanca. Për të djegur mandatet. Nuk donit të kuptonit as atëherë, as tani, se sa po kishte filluar dimri juaj. Nuk e kuptonit, as në 2019. Sepse i besuat edhe vetë propagandës tuaj dhe e morët... Zotin Oka, lini salën e kuvëndit, jeni përjashtuar nga seanca. Lini salën. Në digjojnë ata, Flamur, ti vazhdo. Tani, në prag të verës, po bëni të njëjtën gjë. Ju ishit të morë gënjeshtar atëherë dhe i gënjeshtrave publike që zgjatën mesazhet deri te kraj, ti nuk je vetën nga zë, jotë një është atë. Dhe mbi këtë basë, do të rinisni revolucionin në gotën tuaj të thyër. E keni shumë të shkurtër dorën, shumë të shkurtër. Më të shkurtër se gjuhët tuaja, që të arrini të dëmtoni vëndin duke unisur nga bretu... Zotin Oka, i përjashtuar nga seanca, ju lutem lini salën. Dorën mund të përdorni për të kapur se cili për flokësh me njëri tjetrin, kë përzini nga grupi, kë rifusni në grup, me Sali Berisha në krye, nga dëshpërimi për të mos u mbytur në detin mes Shqipërisë dhe Italisë. Kur e shtarë të di, i besoni për të përcënon kryetarin e kuvëndit, përcënon kryetarin e kuvëndit, të të vizorë, të të vizorë, turp të kesh, turp të kesh, jeve burë malësorti, turp të kesh, turp të kesh, i e përjashtuar nga
seanca. Jeni shumë komik. Të të vizor nga vetja. Jeni shumë komik me tekstin dramatik që recitoni. Tani është më mirë që të dalë, po gjithë nxirit, të gjitha çka keni nxirni me drogë, me krim, me vota, me gjitha nxirni ku ti keni. Tani dilni jashtë, më mirë është të dilni jashtë të gjithë sepse shtoni dhe numrin e protestuesve jashtë. Nxiri, nxiri, nxiri gjitha. Tani është më mirë që ti të dilni jashtë, të dilni jashtë dhe të shtoni numrin e protestuesve jashtë flamur, sepse këtu jeni shumë pak. Dhe këtë po ua them me dashamirësinë e një njeriu që kërkon që sot të vijojë seancën normalisht. Nëse nuk doni të vijoni seancën, mund ta mbyllim këtë seancë dhe të kalojmë në votim. Si ta mendoni, si të doni. Po nuk vjen dot ai që vrau në Elbasan, më vjen shumë keq gaz. Ai që vrau në Elbasan nuk është sepse është duke u hetuar. Kështu që ju mund të thoni ç'të doni. Ju mund të tregoni ç'të doni gaz, edhe pralla. Por fakti është që sot jeni të dëshpëruar dhe më të dëshpëruar do jeni. Kaq, tani do vazhdojmë votimin. Jo. 5 minuta pushim, ju të rejqë vëmëndjen. Zotrin deputet, nuk mund mbushti numrat jashtë me tonet dhe me fyere që përdorni këtu. Ju lutem, ti mua nuk më kërcënon dot, as më intimidon dot, sidomos ti, zotin Oka. Je i përjashtuar nga seanca dhe lini salën, respektoni regulorën e kuvëndit, edhe bolta njëse e të pruatë.